Unë jam Noemi Shira, jam në klasën e parë. Mua më pëlqen shumë mësimi. Kur të rritem unë do të bëhem doktoresh. Uroj t'ju pëlqej festa e abetares. Unë jam Hesna Lezi, jam në klasën e parë. Mua më pëlqen kur të rritem që të bëhem inxhiniere. Ju uroj që festa e abetares t'ju pëlqej. Unë jam Danzinella, jam në klasën e parë. Uroj që t'ju pëlqej festa abetares. Kur të rritem unë, më vërgjën të bëhem policë. Unë jam Amina Gjihani, jam mësuese Rovenën Çekën. Unë duhet të bëhem doktoresh. Shpresoj që do ju pëlqej festa abetares, mërë pafshë. Unë jam Sofia Tafa, jam në klasën e parë. Të rritem duhet të bëhem biznes dritëreshë. Shpresoj që të pëlqej festa e abetares. Unë jam Markola, unë jam në klasën e parë, jam në Rovena Čeka. Ku të rritën dua të bëhem inxhinier. Shpresoj të pëlqej festa e betarës. Unë jam Hana Qërumi, unë kam qeftë, unë jam në klasën e parë, unë kam qeftë të bëhem mësuese. Shpresoj që të pëlqej festa e betarës. Unë jam Eden Shala, unë jam në klasë dhe parë, unë kur të rritë të bërë mësuese. Shpresoj t'ju përqej festa abetares. Unë jam Amar Kasa, unë jam në klasën e parë, unë duha të bërë më vokat. Shpresoj të përqej festa abetares. Unë jam Klisi Gërmajsi, unë jam në klasë dhe parë, unë kur të rritëm duha të bërë më futbolist. Shpresoj të t'ju përqej festa abetares. Unë jem Ani Qeta, jem në klasën e pa, unë du të bëhem bilat. Dhe që ti, dhe që ti, o qenë festa e betares. Unë jam Arën Gjaja, dhe jam në klasën e parë, ku të rritëm duhet të bëhem polic. Shpresër t'ju përqej festa e betares. Unë jam Rekës Busi, duhet të bëhem futbolist. Shpresoj t'ju pëlqej festa e betarës. Unë jam Shahin Qërumi, unë jam në klasën e parë, unë jam në mësuese në Robin. Unë kur të rritëm, dua të bëhem futbolist. Shpresoj t'ju pëlqej festa e betarës. Unë jam Izabel Murati, unë jam në klasën e parë, unë jam në mësuese Rovenën. Unë kur të rritëm, dua të bëhem një paukerën. Shpesoj t'ju përqej festa e betares. Unë jam Luna Deli Alisi. Unë jam në klasën e parëm me mësuese Robin. Unë kam qef të bëhem një sportiste. Shpesoj që t'ju përqej festa e betares. Unë jam Maria Mulla Aliu. Jam në klasën e parë. Jam në mësuese Robin. Edhe kur të rritem dua që të bëhem piktore. Shpesoj t'ju përqej festa jone e betares. Unë jam Ajana Nela, jam në klasën e parë, jam me mësuesen Rovena. Kur të rritëm, dua të bëhem një doktoresh. Shpresoj t'ju përqej festa jone e betares. Unë jam Mama Zena, jam në klasën e parë. Kur të rritëm, dua të bëhem doktor. Shpresoj t'ju përqej festa jone e betares. Unë jam Mama Vasu, kur të rritëm, unë të bëhem astronaut. Unë në klasën e parë më sësërodhë, që esoj fesën tonë abetares. Unë jam Luaj Garuja, kur të rritëm duhet të bëhem astronaut. Unë jam në klasën e parë më sësërodhë, shpresoj që të pëlqej fesa jonë abetares. Drita e syve tua, të cilët mësuan të shkruajnë e të lexojnë gjuhën tonë shqipe.
që të bësh dhuratë? A ka porala i libri? Pa nuk ka për libër, porala, vjesha, shërgime, gjëjgjëza, edhe kjo ka për të ti. Ma njërë të shikoj pa? Pri, po të kryes, a i ka të të futësh në botën dhe të ti libri? Ku, në botën e rënguës me të shkojave dhe të dhjes? Sure.
dita në përgjatit, në dojë përpej në hona, të ndërën në ty abetarit. Thank you.
Shkronja më, me më fillon fjala mirësi, s'mjafton vetëm një mollë që të mbushë një kanistër, s'mjafton vetëm një pemë që të lulëzoj një penishe, dhe vetëm një njeri s'mjafton që pak nuk rritë në dritë, si që ndrit një kokër mund që do të ndajnë për gjysmë. Luaj ti në një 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 një
Thank you.
Thank you.
shkruës arsimore, zotin e mërë për gjurë. Besoj në festën e parë të abetarës për vetyrën e re të ti, ka njeri ku në shkollën Rilindja dhe beta i ka qenë zonën si sa. Përshëndetje gjithëve, por përshëndetje veçanë për këta fëmijë kaq të bukur që na bën pjesë, më bën dhe mua pjesë të festës së tyre, duke na falur kaq shumë emocione. Unë do t'ju thoja fëmijëve që ta mbajnë gjatë në zemër këtë festë, sepse nga sot do të shënoj rrugtime të bukura në jetën e tyre. Falënderimet për çdo familje, për çdo prit, për dashurinë që falin për fëmijët e tyre, dhe ato nëse njëri na e përcollën dhe na solla sot në skenë. Unë kam një shprehje, për mua arsimi është më shumë se sa një profesion, është një pasion, një mision për ndikuar pozitivisht në jetën e fëmijëve dhe të rinë të qytetit. Dhe nëse njëri e atërgojë zyshë Ardena me këtë performansë dhe të fëmijëve të tyre. Pa mbështetjen tuaj, pa kursyer, këta nxënës, jo vetëm sot në festën abetare, po gjatë gjithë rrugtimit të tyre në rrugën e gjatë të dijes, nuk do të jenë kaq të mirë dhe kaq të talentuar. Keni të sigurt që atë dashuri, atë përkushtim, atë ngrohtësi që ju jepni në shtëpi e gjenë dhe në bankat dhe në ambientet të shkollës së Rilindja. Jo vetëm jam si se e klasës së parë, po nga gjithë stafi shkollës së Rilindja. Uroj që jeta e tyre të jetë e lumtur, e gëzuar si sot, dhe këta talente të bëhen njerëz të devotshëm, njerëz të mirë, njerëz të përkushtuar, dhe pse jo, emrin e shkollës së Rilindja, e cila është tashmë në majë, e arsimet shqiptar, ta vazhdojnë dhe ta mbajnë sa më lartë. Të falenderoj. Aimi Çeka.
përfitime e del shala. Thank you.
dashur të shkruaj të vërtetë, ka një vepër për dashurinë të për të sinë ndaj nesh. Unë jam e flasë të kam të mësuese, të dua shumë edhe Shala. Në shumë të jemi në të parë, në një në dhe, unë do të hajë e të në, në më shumë të hajë të në, në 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 dhe jam të të. Të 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 Thank you.